Informacion mbi situatën nga rreshjet e orëve të fundit në territorin e bashkisë Pogradec. Mësohet se ka pasur probleme në fshatin Mëmlisht të njësisë sudanisht, ku aktualisht po punohet nga ndërmarrja e punëve publike për zhbllokimin dhe zvendësimin e tubacioneve kulluese dhe zhbllokimin e rrjedhës së projit të fshatit pranë aksit nacional Pogradec-Lin. Problematika me inertet në rrugë paraqiten edhe në Vërdov, pranë lagjes së Fonderisë, ku do të nisë ndërhyrja për të përmirësuar situatën. Në 80% të fshatrave nuk ka pasur shkëputje të energjisë elektrike, ndërkohë që është rikthyer energjia në njësi Çerradh dhe Dardhas, të cilat furnizohen nga fidrat e Maliqit, ndërsa punonjësit e OSHE janë ende në terren për çdo problematikë të lindur.